gosh. Përshëndetje ndërmiqi, jemi sërish bashkë në sallën sportive Ramazan Njala. Sapo ka nisur finalja e dytë me Shqipërinë dhe sot në fazë takon Teutës. Është i Teutës që luan me formacionin e parë si në Tiranë me Gorea Klemos Miranović, është Kopes dhe Çela. Jan dhe ka nisur me këtë refiks e ka nisur sot Tirana në një ndryshim formacion, luan Strazinin, Gjerë Strebi, Shqipëra Goli, Shima dhe Lasku. Ndërkohë që treshja e gjykimit kujtohet është Gentian Çiki, Shefi Hoxha dhe Andi Beko. Ja ndërkohë ndërtimi i Miranović, nuk e shënuar të kontabel. Ato pa e kapjetur. Pak se që vini në Tiranë të mirësirë, dhe të në në kratë të vërë. Në qëmë në Tiranë që në rritëve, dhe të shumë se që në dëshimi të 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 luajnë me grupin bazë me shqiptarët, sepse u duk dhe në finalin e parë, sidomos Xhalil Abdulbazik, Paul, sidomos Bazit, që u duk i pa përfshirë me emocionet e finalis. Ashtu është diçka, e një që ndoshta Pirulek ka të mëndit fakt, për lojtarët për rukëti, që zakonit për vinë, ne nuk më të prejmë diktarë të tajnë në rukëti, ose do që tjetë. Në atë parë duhet të përfosh në mentalitetin e lojtarëve të uaj, si përmos Amerikanë për të lojtarëve, në mënyrën e lojës të tyre. Ka pa u të tyre, në jasë tyre, në bëndë të qëllës. Këtë gjuhet e tira, sepse ka qenë gjuhet e qëllëa, ka bërë një super të mirë dhe një finalit të parë të mirë. Seria u diqet nga Teuta, nga të fitore në Tiranë 76-73. Dhe pa tjetër që nëse e fitohen dhe këtë, më pas pozitat për Tiranë, për të mbrojtur titullin vështirësohen shumë. Gjeja, Shima, tek Strazimiri. Topi dhe Gjusena Goli, për bal Kopes, ka fal, ka fal, topi dhe pisë nga Vijansore. Është nga via fundore, pra me 15 sekonda kësull. Strazimir, shpejt, e këshima. Ja, dhe vërtimi. Nuk ka rinë që nëhoj, ndërkoj që Kopet e ka marrë qëllë. Ka vjetër Strazimiri. Të përnë të akushtë. Po, të duhet kështë hapa, ndërkoj se nga gore, realizohet. Rezultati e veç. Tirana, Strazimir. E që dishme të ruta që ende ka mbetë me një pikë pas kërë 2 minutave të para. Po, në faktë e dukë që ku ishim energji dhe këtë momentin e parë nga Gorea u gjujtë një gjujtë i ndoshta pak e nëzikuar për temi, po që se si, kjo të regon që ata janë të karikuar dhe të dëshiruar për të fituar. Gjear. Po shumë shpejt. Ja, në gjerja, Strazimiri, por ka përnuar 24 sekund që i nësugi të Tiranës, po që ishi pa bjetëshëm dhe mbetën rezultatës pa nëshuar. Vetë trajneri i Tiranës, Dukas, ndoshta për të që kanë pasuar shumë, dërsa nuk kanë gjetur një gjuajtje brënda kohës. Por në ka Klemens. Dhe po që Devi të këqela, vënd pinden, dhe bërton, dy vete mbyllë dhe bërtinu, një të shkuar, sa të hunë të ruta. Pasën e këgjeja, organizon a i. Shima e lëve njerë, për qejarë e rimerë, 2-3 bloqe, vonohen disi 8 sekonda pasit dhe Gjusena Goli aty poshtë, nuk shino, e ka marrë Gorea, por nga bejt, pasë në shtetë. Një pasu 4-2 të shonë se do t'i t'i. Pa ne bosh me një pasit t'u, se ishë 4-2, nuk është të shkoj pasit një një nalë, pa në shkoj të rezultatisht në përbjata, për një të majtë, për të nëzhojë për një të bodin. Qësë si, në fatë, Uta në treper që ka përsëri Kopet dhe përkërë edhe ishën nga të rinjë. Miranović, ja të përkimi, në Kopet të abe, gjua, rosa, jasë të marë të më të abe. Ka problem të Uta me Sulmi, arin të kryoj aksionin për gjua e dedikatë të dota. Shima, gjuan, pa e kujnibre, ka unë për njështë të Klemon. Klemon, në të pasonda, shmërshë, qela, gjua, ja.
topin për dy gjuhë. Rrjetës. JR. Kërë dhe Ljasku. Ja dhe vërtimin. Ljasku vetë. E ka faul. Një faul për... Për rritin që... Italia Amerikan ka dy faul, a? Shumë shpejt për... Faul i dytë. Detari më në nëndësishëm për pakin në orin në qendrës për të një, detari 5. Po kanë zitim, e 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 kanë zitim, Miranović, të përdojnë vetë, bukur pasi aty të Kopes, që është poshë për dy, po në një është të një, Sena Goli, që një thecë, ndërko me ta betë, realizohë, realizohë, dhe një një, po në ka Klemons, të kshela dhe vërtona i në fund e umbi e këllitën një e umbi, po, po, ishte marrën e topi dhe direkt kalimi në të rëgjimën dhe përqin që i dha shpeci dhe sigurin dhe e dhe një, topi në Kaljasku qiri dhe vërton nga via fundore pason të ekstrazi njëri një Ljasku për tre gjuhën në sak, Klemons të marrën të bërë njësët pasit e Miranović, Miranović të kshela dhe vërtimi pasit interceptoj topin në shumë zhjuarësit dhe kapitojnë nga përgjimi dhe tarë shërtan për Kopes. Ndë për Cella. Për dy. Janë 6 pikët prapë nga 7 pikët e utës, 6 pikët Cella. Kërë ishe i një tarë, duke që është në bat tim, në tonë kapitojnë të bërë, e shumë aktive dhe në sunë. E diçka se në e pasipon dhe shkët 20 minuta, në kalua vetëm 5 minuta të pak, dhe se dështë njështë në tarë të rritë që pavojnë në shkët. Realizon JR, tani vinë në 3 përshkëra, vinë në shkët. Klemons. Pau ka JR. Klemons. Pasin e dhe Gorea, në dhe Kopes. Kështë edhe 6 sekunda, kështë edhe 6 sekunda dhe bërë të pak të kështë nëzitua, sepse gjithi pa e kujliber, ka ndoshtë në një pozicion më të favoshën, ose në një pas në tëtër. Dhe të topi të Gjusena Goli, dhe u të duke të të bëjnë drimin e parë, pas kune 5 minutave të para, 6 minutave të para. JR, velon vetë për 2 gjuhën, Osak, Gjusena Goli, e merë këtë top, shikoni që farë gjurë dhe sajon, për nuk shënon JR. A është një mundësie një Tiranë që të duaj kërësisht me Gjusena Goli, ose për shtabeles, për të ngarkuar më shumë me falë për në gëtinë personalit Kopes, që në këtë moment e ka dy dhe e rësisëson shumë dojë. Kopes, gjuën për dy, Osak. E ka ullë e liberen që tani me 3 pikë, 20 me 9. Ndërimi do tjetë në organizimit të duke, Hoxha do t'pytët. Sena Goli, zjerë të Kljasku. Kljasku dëpërton nga vje fundore. Nështari të thotë që ka falë, nëmër 7 Cella. Do e shërë nga përcelinje ka shumë protesta. Një kërkojnë qëtësi dhe gjyhtari Cici. Miranović ullet dhe në lojsh Hoxha. Ja, shikone dhe njerë. Ja, momenti shumë pasë. Shumë pasë edhe që pozicionin në momentin në kohën e dytë në Ljasku, në zonë të një komplet në pjesë në mbrapa. Në gjithari, gjithetarë, gjithetrim në ishën e të mbrapa, në ratu të gjithë në të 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 të
Ndjerë tash në 4 pikë. Clement. Sërish Kopes. Dhe vështë bëhet gati, pas ditë, po të putë mëlloj. Ja dhe Kopes me forë, më cilonë aty poshë, kërë gjendur qena. Kamako, ka dhe, ka gjuaj të është gjëtuar, a i të kënë falë. Shohim tash mëndrimin, është Ljasku që ndrohet dhe Gjallin në lojë. Në faktë edhe Ljasku e njësi mirë, njështë një aftë aktiv. 3-9, Qela. Dalon, pason të bërë. Se një për 3. Nuk është në Klemus, kufton të abetë dhe ka marë. Për 2. Është një vëgjëtë shumë interesantë. Në është një shumë në shumë. Vjetë shumë asës, vjetë shumë rritëm të shpetë të ojës. Në që ose kaptuvan të abeli, jetë dhe asistë, po ajo është punë shumë amare, sepse një vëtarë në zërëtorë në kapë shumë kaptuvan të abeli, dhe që nuk e dhe një vëtarë të shaklatë, dhe një vëtarë shkutë të këtë një organizatorë, por në nërëcisë në eshte dhe asistë. Ja të shumë dhe dytër, 3-10-10, Shima, sëra goli. Këtë vetë e këshima, dhe të uaj një me një ndalon, për 2 gjua, jo sa, Kopes ka marrë të mëmi. Kisa Clemons, në ton, është për hoxha për organizimi për goli, pa mbaj Clemons, ja gjua e ti për 2. Në rënje, edhe pas kontakti, dhe ka bërëzua lojën, 3 gjua. Shima, në rënje që i të ton për 3, dhe shkutër, e ka marrë. Shonë të sepë, dhe ja, duket të goreja ka shkëllu një një në skoja në rëzë të parë kodin. Parashtës që të uta pati një fillim të keqë po themi në minuta të para, 2-3 minuta të para, po ta një futë në rire në Gjojës, që të pasë pasë që vetë, Gjojë dhe një do tjetë një të mirë. Në edhe këse ka rëmë vesin e fushë, të më kasë pasë një. Vjetë të blokë jarë, të se nga gollë e me popin dhe letë e GR. Ikin 10 sekonda e të shullë. GR dhe vërton, dhe sa në të gjithë e gjallit. Ja dhe gjuhet ja, për 2, një sakë. GR dhe vërton në bëndë të shoshtë, Strazimiri. GR. 7 sekonda. Gjuhet e për 3, GR. Mika dhe në popin. Merë dhe një reboundin. Në shkojmë drejtë punit, për jo të shpa shumë se pak të jashurua, vërë një minutë bedet. Qela. Qela. Clemons. Gjeljash. Gjela në rëzë, a ka në ty për 3. Kja dhejtë. Gjela, pasën të ekstra dhe një, dhe një Gjela. Shkojmë vetë dhe të përdim. Kapiteni ti në shumë mundësi ndoshtë do të ndroj JR që do të marrë organizimin. Do të përpiqem që të bëjmë në tepër një organizim të mështirë. Po në fakt, para ishë nga të përbashë, është edhe një shumësi mirë, si do mos nuk në duhet toleruar, se që në pozicionet të kërështë një birë, a i realizonë dhe ka përpiqem të klatë. Në shumë eksperiencë, sot në bëshë 36 vjetë, që uajnë dhe rikimin, në ka hoqa. Duket si ata lojtarët e NBA që ka një karierë shumë të gjatë, por pa dyshim, profesionalizmi i tyre dhe për dyshim. Ka vjetër Shima. Ja dhe reagimi të trajneri Tiranës. Nuk di pse shqetësohet ka shumë sepse gjyqtari ka dhënë faullin. Po, po kërkojnë një atë sportiv, po për mua ndoshta mund të ishte edhe një çik faull më shumë. Në këtë moment po, është faull më shumë. Vetë moment i parë duket sikur Hoxha e ka prekur ushqimin, por pastaj ka një shtyrë komplet
shumë pasë dhe gjia në të të gabojnë, në në moshim që të gjithës si vendimi gjithkarë është i regu, që të ndoshtë ka fru për momentin e parë të falë. Ja, pra, i kom edhe ku së tre Tirana, e ka marrë hoqë organizimi, 20 sekonda, mbrohet nga Karaj. Po, në qela. Mbrohet nga Gjali, 10 sekonda. Ndoshta e tepron në mbajtjen e topit, shohim shumë për klasë të topit në fakt në parket. Nuk është nevojshme, ndoshta në çarkullim është shumë më e mirë dhe ndoshta ne e kemi thënë shpesh në komentet tona që në qoftë se do të nxitësh kundërshtarin, paso sa më shpesh që të mos kemi. Vetëm 2 sekonda gjuan. Nuk ka marrë kontra bel. Shumë ka gjithë ka pak të gjithë. Gjithë e si të marrë, në ato 2.000 të mërë të parë. Dhe në të mbunë shumë periodë në të falë, dhe tari më kërësorë, dhe shumë e rëndësishme. Gjithë që Tirana nuk është të zonë është të sigurë. Shohën të Karaj, ja topi direkt e Kusena Goli, që ka kopesin, duan një me një e hapë të ekstrasimiri, edhe njërë të Kusena Goli, dhe ka falë. Dhe kjo do të thotë Telashe për të udhën. Telashe një mafshin në dhe. Tre falë dhe kërës. Dhe jemi në finit një dhe. Tre falë. Dhe treneri të udhës Mimic që ende nuk vendos të bëj ndrimin. Pa përshin që duhet, duhet, duhet. Strazim njëri. Ja pason në sena gollit. Karaj ka mundësi për tre. Gjua, Josak Miranović. Isto Hoxha. Hoxha, Basi. E ka vjetë Gjali. Gjua, Gjali. E vjetë ekstrazi njëri. Edo Shima. Ave, ta shmët ekstrazi njëri. Shima e ka dhe njëri. Gjua në vetë, Shima. Josak Miranović. Ende nuk ka filluar me tigrët, që e pa zakonë. Ja, dhe vërtimi, sabë për mundë, të shkënë ka që është tonë beshë e zunë që është 23-25 pikë. Shkodë, o, ju që është përbëmi një mafi të usë. Ja, shërë goli, po, shërë në dhe të rejtë në këtë vetë. Shërë në goli, që në goli në bërë në të asë nësë. Shërë në shpetë. Pasit e Karaj, aty, a dy, sa. Ka të qik, radosin në Karaj. Dhe që e një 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 tiranë, një zemë të të një një. Lemos. Kikën dhe dhe kopës, përgjën e shkërën, dhe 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 dhe. E Karaj, të dhimë pas koshë, të shkërën një. E sa e shumë. Qetsohën, duhet pak të mërë. Në taktik, kënë në të kërën variantët dhe në mikonë. Shima. Po me në qonë të sepë kur Gjali. Shohën, gjithë në kësëra të mërë, 2 sekonda. I gjuhetja. E ka marrë të një hoqë, shpërët, kremis, avën kombe. Karaj, në karaj. Shpërët, pasi hoqë, se ka gjerë kremis, në në kënësumë. Në nga akcionën në të buka, për përëmim pas kapës për të ose pasën dhe zbëtëm, për shkojnë dhe rekë për të bukë në sekundë të mbarojë të sënë. Ani JR në lojë, ndrojë të strazimirë, ndërshën të këtë uka, ujë e Hoxha, në lojë e Shuruqi. Në duha në 2 qëndra të gjata, e bënë të ndrimë për të animuar pak të këtë në sënë gollë. Miranović. Ja ka vjedur, Gjali, do me të bëni ndoshta një gjuhet e si Tiranë në dhjetë e nga këtë fishin. Gjejarë në kraun tjetër, nuk shënë, e Tiranë në dhjetë e nga këtë fishin.
pra kanë kaluar 14 minuta 20 minuta. Është totalu keq në fakt, por në njëra e lojës të Tiranës në për dëshirë, të dhe fakt se që Tirana ka një super mundësi dhe nuk është një zonë. Pra, ati që përkosha ka një super mundësi, duke pasur parasysh që Kopes me tre faulla që nuk është një dorë, ne pamë edhe një sulm pak më parë që kokën e mori Agulli, ai u troj totalisht shitëruaj, shitëruaj nga falla dhe se Agulli nuk ka rikut shnoj. Po kjo do të thotë që edhe sulmet e tjera nuk do të shnoj. Kështu që ata do ta shfrytëzojnë, është e panevojshme që Tirana të kërkojë një gjë të tillë. Të mendimit tim. Ja pra dhe gjuhet e parë, jo sa këtë temi, shumë të një të dytë. Realizon nga dy, postohet tani tek Tirana që ka vjerë. Pas për 3-1 të shumë. Jep tek Kopes 8. Do të ndihmo po gjuhë. Hapa në kafë Tirana. Un hapa pas të shkëmbuar Kopes. Xhalin. Ja dhe gjuhë ja. Do të shkëmbuar Tirana dhe hapa. Gjuhë hapa. Shkëmbuar ma për tani mbrojtja. Korea duke qenë se ka gjuajtur paktën 3 herë ka realizuar një vetë. Po, gjatë kësaj periudhe, sikur që qendron më hap të bllokuar gjuajtja. Në fakt është Korea ai që dha tani gjuajtën me vetëm Mbappé dhe Jamie Gerrard. Ja ka vjedhur në Iran, një interceptim i bukur, mund të shfrytëzohet në shumë të shpejtë, por Gusi ka qendruar shumë pasiv. Lemo, vetë Lemo, pasi te Gusi me ta. Edhe në sinë e fund nuk e ndoqë që si cilë qoftë Clemons vazhdon të prodhojt. Jam Karaj. Karaj ati, por e ka vjedhur Gorea. Nisë vërë. Gorea. Clemons. Clemons që nuk gjuan e ka Gorea. Kështu e të njëtë e Clemons ka 5 sekundë dhe e të bambi. Ja dhe vërtimi në fund të Gorucci për 2 gjuan. Shima, dhe përtimi, fal. Gorea dhe qelja në loj. Një që në gjera për Shima. Kërdo që është një numër masë, kërështë nga në dy kratë dhe që në Tiranë në fakt ne nuk e shohim. Bëjmë Shimën që realizohen 4 minuta nga kjo periode të dytë. Bën me shenjë, të afrojnë me shpetë në sunë. Shonë Shima, Karaj, Brokohet, në shpetë Kemos. Kemos, ja ka vjetë në gjerar, e ka dhe një Kemos, pason dhe Kopes. Brokohet që në kuj, e ka në rinarit arë në gjerar, në gjerar, vetë e përtimi, sa ka në gjerar. 28-26, që një mësë mirë, e otës që të apelon të rezultatin, pra më tashton dhe të shkone 28-30-24, por janë këtu që ka bimë dhe sa më pak të tim. Jemo, top të këtopes, për dy, gjua, ka marrë dashtë shumë, ka njësur dretarët të mos vrapojnë si për në parë, ka rëndë shumë shpeti e lojës. Dhe një JR, Sean, Jalin, Gjerë të këshima. Ndërko pasin dhe Jusena Goli. Kutët, dheri poshë, gjuën. Kjo sakë, Kopes në të mëndë. Mister Qela. Një në nga i gjusëm nga kjo periode 2. Kopes, Kopes në shima. Kopes, gjuën. Gjerë, Mister Gjerë. Në të mund pasin dhe Karaj. Dhe i për 2, realizohë. Realizohë. Just Karaj,
kam barazuar do
match, dhe në komunitë nuk e kemi parë të shënoj. Shonë, Kopes, Kopes, vetë, për e Tiranës. Të djebra kanë humbur me flamurtarin, seria 2-0 për flamurtarin. Ndeshja është në mes të shtunit. Nëse flamurtari e fiton në ndeshjen e 3, atëherë mbyllet seria e finaleve. Kopes. Kopes. Dhe u tani në avantazh. Shima. Kemons, Gorea, Kopes, Fet, Gjua, me të djatën, Shima, nuk e marrë ato më dëvejtë mirë së në gollë, njësët që ja, pasi të Kobi, Strazi Mirë, Fet, Kobi, Strazi Mirë, në kohë që sekonda kanë kaluar, janë vetëm nëndë, Shima, pasi në së në gollë, sak, sak, kombinimi, Kjo është ajo që kryqë në të kërë, që ka të gjitha mundësi. Në streta, në në pikë leta për e sinë të rrës. Lemons, të të kërë mas Lemons, në që ka falë nga Strazimiri. Po mbronë ashtë për Strazimiri, një po ngarkojë dhe me falë, dhe është falë i ti i tretë. Në një topi nga via fundore, vëtë gati një jasku për dyrë në lojë. Miranović, jebe përsin me një pikë. Në një blogë. Të jetë aji. Blogë e vizhëm në shtonë këtë. E ku li i bëjnë, pa përsin e që rëndë. Po, oke, dhe që era e njëtarë pa eksperimë shumë të madhe, sepse aji ishte që vetë një pahurë, pa në po. Ndërko që ndrojë Strazimiri, ka tre faullë. Kjo është interesante që asë një të Tiranë nuk e pranon ndrimin edhe djemë të rinë dhe të ranjeri të e ka pak vështirë. Ndërko që Robi ka shimuar të parë, pra ka hyrë në lojë dhe një vjasku. Nuk është të në gjithë në bedet e barabat loja. Miranović. Dhe që nga kështë nëlluar finalet e tila Miranović. Ja dhe gjurë dhe për tres. Nuk të shumë e shumë në kërë. Gjear. Gjear, që nështë pak nga dalj të shumë. Jasku. Shima. Gjear, që nështë pak nga dalj të shumë. Gjear, nga zonë e ti. Gjear, Shima. Edhe në këtë rast, kishtë vetëm 2 sekonde Shima të bëndë një gjyve që qëpar do vetëm që të mos digje koha. Që në gollë? Këtë të klasku. Këtë të klasku.
Çela. Çela nxiton vetë, vetë Çela. Dhe ku ka një shtirë të dytë. Në fakt, sepse me kokën e ullit komplet të pashë të në tunë të alë në vajtë. Në në fakt, të në vajtë, të sarë të në vajtë, të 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 ja gjuat ja për dy. Ka shkuar vetëm me Tom Debel, por ti po Lemos të punë vetë për do
është ato një minutë e gjysmë, nga të dy një pjesë më të rëndësishme të orë. Në të përtimi, po e bëtë që në uqë, e një se të kemë të në uqë, pas, e a ka, në të kemë të ka të shimë, e në uqë, u në rrë uqë, kemë, ka të shimë, Milanović në fund, pasin Kopes!
ndoshta aq shumë fiksa prisnin. Edhe për tre Korea. Nisë do shiva me kombë. Nisë para. Ne ka problem gjatë shkon nga dalin shumë. Karaj. E ka thonë Gjali. Shima. E u se në gollë. Vitona dy për vënd. Pak i bukë se për ishte qena ose në falja i në Korea. Pak qena nga të në Korea, në kështë të në të në pësidu në falja. Kotës po, kotës që në pësidu në. Kalon Tirana, kalon në avantaj me një pik, 6-8 minut. Edhe Miranovic. Lemons, Miranovic. Po që bëjnë statik të brusit dhe jatë në mundësit Tiranës, në bojnë në mjë. Ja dhe një pasi aty. Çok önemli bir şey.
Skllavia fundore. Ndërkohë që nga Tirana si shtam në shkullur Gjallin dhe shkullur Vogli. Kopes, edhe Gjurin për tjerë. E ka marrë shima të në tabel. O, i fosh shumë në tabel. JR. JR. Kretës të stohë dhe që në goli stohë dhe dhe një jashtë në jashtë. Jashtë në ka provinë që në goli. Gjurin në një, shima dhe për tonë një. Në këto besim, në këto, dhe në gjithë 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 4 minuta nga fundit. Ja dhe vërtimi, dhe rejë vërtua. E ka shima, që parë dhe klasu, 4 në një. All right.
10 sekonda. 10 sekonda. Shohim VAR. Pa, nga Klemens. Klemens kanë gjithë të këtë fallin e gjithë. Ka kërkuar pushim.
5 poshtë. Vetëm 30 sekonda. Kështu që ka shpërndarë shumë shumë pozitive, nëse Kopës arriti realizojë, atëherë Tirana do të fikë që ta pasjasë shumë, po i duhet patjetër të shënojë, sepse ka mundësi Kopa, nëse ka një mundësi të kanë timeout, duhet të merrë një timeout. Të dinojnë, në këta bëkej sepse shumë gjithë të tjera, gjithë shumë gjithë të tjera në karë të e kodës. Në në kodë e Dita. Gjejar, është në nga Lovë. Gjejar, Shima. Gjejar, 17 sekonda. Se nga gollë. Gjargullinë të vazhdojnë, 14 sekonda. Duhet këtë në shumë sekunda, Vishtaria ka probleme, ishe 30 sekunda të ishe gjithë e tjera, që që 24 sekunda është të këtë sekunda në shumë. Shumë të shkëm vetën 4 sekunda në kilometrë, dhe janë për të ujtë. Në kërë një të ujtë që të bërë dhe lojë për të qërë në shtesë. Në testim për para tiranë. E merë Klemos, sekundë, pao, pozitari. Dhe o vjanë sore, 1.7 sekundë. Kjo është shumë e mirë për Tiranë, se që të shkome në gjithë e tjera. Gjithë e tjera për Klemos, në pas 1.7 sekundë. Në se ta që mirë për Dukas, dhe të marim në pushimë. Pastaj arriti sidomos në periudhën e tretë, në fillim të periudhës së katërt.
po, më ndoj që Teuta ka probleme me drejtare, jo drejtare, por stolin të te, se që një ka stolin dhe drejtare janë detyruar të bëjnë 20 minuta, se përnë të basketbolin e...